Artur Roshi, gjatë bashkë bisedimit në Kuvendin e Shqipërisë me Ministren e Arsimit, Sportit dhe Rinis Besa Shahini, ka kritikuar qeverisjen e arsimit duke theksuar se është shumë pranë sistemit të vjetër komunist dhe se në shkollat shqiptare nuk vlerësohet siç duhet historia shqiptare, por vetëm propagandohet. Si e para parti politike konservatore e krijuar nga Mitat Frashëri dhe shqiptarët në mërgim. Vlerat e këtyre adetarve kanë betur endet priurosur nga balte e diktaturës së djeshme, por sot është shumë vonë. Jemi shumë vonë për dhënien e meritës që u takon gjithse cilit dhe me rishkrimin e historisë në të cilën unë them që duhet ta bëjnë historianët. Pra, jemi shumë vonë. Ministria e Arsimit nuk ka asnjë marrëdhënie me autoritetin e hapjes së dosjeve dhe me Institutin e Studimeve të Krimeve të Komunizmit, të cilët bëjnë punë kërkimore shkencore për të reflektuar studimet dhe të vërtetat historike që ata gjejnë nga puna e tyre studimore për periudhën gjatë dhe mbas luftës. Ju nuk keni marrë, qoftë edhe një rast të vetëm nga rastet e shumta të individëve që janë glorifikuar pa të drejtë dhe tash glorifikoni atë nga tekstet mësimore. Ju nuk keni hequr asnjë nga këta individ, nga emërtimet e shkollave dhe institucioneve të tjera arsimore, si dhe t'i keni zvëndsuar ata me individ të tjerë të cilët kanë dhënë maksimumin në zhvillimin e arsimit. Ka një emër shkolle që quhet Vasil Shanto, për shembull. Kush është kontributi i tij për arsimin? Zero. Thjesht një, për të mos ndalur në jargone, një pietar edhe një bizhosgji, thuhet në jargon. Por unë nuk dua të ndal këtu. Unë dua të them që nuk ka asnjë emër shkolle me emrin e Mitat Frashëri, i cili ka hartuar programin e para arsimor, i cili ka themeluar Normalin e Elbasanit, e para shkolle mesme në vendin tonë. Fëmijët tanë po vazhdojnë ende të mësojnë luftën e klasave, ideologjinë e saj, sepse në historinë e retushuar dhe të manipuluar shqiptare vendet janë të zëna. Ata askushët, deri te kriminalet, që mitizojnë diktatura, vazhdojnë ende të qëndrojnë në portën kryesore të historisë, pavarësisht të vërtetës së saj. Po kështu, edhe në literaturën që zgjidhin në lëndën e letërsisë, e cila është gati e njëjtë me literaturën e lejuar komuniste, vazhdojnë të propozojnë libra të dobët shqiptar pa nivel dhe pa asnjë bukuri stilistikore. Akoma vazhdojnë të studiohet romani i dobët i Dritroa Gollit, Shkërcimi dhe Rënia e Shokut Zylo. Vetëm për disa emocioneve ideologjike që ai u ngjall, disa nostalgjikëve, por pas një vlerë tjetër reale letrare.